Posta mirë se erdhët edhe me një video. Unë jam Martini, edhe sa do me thonë, unë e vetëm kitë luje kom lujt. Po, kom hitë e replay se me di që e fitaj do me thonë, më t'i e kësha bon, do me thonë rekord së më të shqipu në njerë. Kili pare, kom bo 5 skills në kitë luje, edhe kom fitu do me thonë. Luja parë me raketa, luja parë o kom fitore sallë. Pak dance, me provoku pak kundërshtarin. Nëjse tashti dhe me thonë është u konë perfect lojt fundit dhe me thonë në myti zona be familin edhe mujta me bëjt 6 kills e i shkonë no be një isha po i gjusha raketa por u konë nuk e pasha sorry që shtë kecë është për në rishë nuk mund sorry mu pas konë life e kisha në zirë video përsham e bo shtë dhe tashe nuk ma shenja slutin as kur zhau po e di që deri tretin dhe me thonë fundit kër e kom mytën i kom pasën RPG kom pasën dhe me thonën të kuqe një gëllë dhe kom pasë kitë 4 RPG-in dhe me thonë tani e kom morën fund e kom morën atë shosir keme ka gjasso pa ja robajmi kitë RPG-a granit launcher që e që na kam nëjse pas na posa ljau e qështë u konë shumë nice game. Edhe shkojmë një vazhdim e shkojmë. Unë jam të e komentu lojnë dhe më thonë pra pas kejnav. Po besaj që s'ka problem. Killat i shenit që këmë bon. Tash pëse s'de loot it's nothing. I think it's nothing. Okej, që dhe më thonë materialet e këtu që s'dalin. Po s'hajtë se s'opsh. Nuk është farë problemi i madhë kë. Më thonë nuk onë një pej, se kom shumë fitore, i kom dikojnë 15-20 i kam solo. Os janë shumë, po on e luj squadr, mas shumë ti luj squadr edhe squadr i kom dikojnë 70 fitore. Solo luj, luj, ekstrem roll, si tash që s'm ka orda s'ni shok. Qere këto dorës ashtë gjustike që s'm punaj këti shka. Si tash s'm ka orda s'ni shok edhe njëna pak solo, dhe thashyri shako train update. Se lujta të pak ma eret, tash oso t'ip 12 nga përshat e ku folje pak me matë vogël se tjertë kanë ra me fjetë edhe së në lujta të me thonë, të një veç një është ashtë hajta këqyri shako 3 kore po është qëtë madhe, që këj madhe më ka beli qy për kërse në këmë pa fitore se kjo rëkon nësë ka benë se zënë 4 po që qëto kanë kile i dytë bire njerë besha i gare që farë në uja se isha mos përmi të vetë nga ratakova gjujke me granate launcher edhe gjush. Dhe shabën së pjanë gullë vejti, që shaka po, që? Që shtë këm bo build? Qëre? Që? Që? Që këtë gjujke, qëre ta shapet që këm bo shtë, no? Edhe të shabën së pjanë gullë vejti, shumë ljargu, ishtë një këtë gjujsha. A më veç që këtë këtë të mytë, një 2-3 roste. Të rosti 3 dhe të që këtë në këtë të mytë. Qëre? Që? Që shtë më nëjshë po se me të këtë qërë që se ka rohë, që? Ma ka drivë, këj qëtu ma ka drivë. Shildë, këm pozë veç pak. Që ta shtu e ja këm drivën e pak. Jo, ma. E kësha mu qështu ma ka drivë, apet këj mu. Po, zdi shka bëjnë shka dhe mene, që? Ma ka drivë, apet do bëjnë. Që? Pshë? One shot qëtu jem konë. 30 HP këm pozë. Që? Këm pi meni, këm shku, ja këm qy, e këm angu një med kjetë në fakt. Një med kjetë qëtu jem të e përdore. Shkoj një medkit. Që tashin është... Tashin jam marrë bandasht i përdori. Ej, së aty kur shumë ka ndodhë. Shpresi morë. Ah, ku më ngonë medkit, sorry. U konë me një që të rast kja. Thashin si morë atë bandasht i përdori, se mu kanë përzisho. Këtu e dujkon që shtu pak këm bo kemp. Këm bo kemp se e kesha dhe këto një shak. Dhe së ditë qëtë të folë, së mu isha. Tani qëtë të bëjnë gare, e bëjnë shumë shumë kem, po si këna një top 3 nëse s'ka bëjnë, si këm hi, këm dolli, këm bëjnë një pusha dhe pësa i shkon të pro edhe ajo konë që i të mytë për pak, a. A ma, RPG-a po ta pak, që këm është tjetëri, qëre? Qëre, qëtë, ja këm drill, bom, qëre, bom, ja këm drill. Një qënë e di shka, tash këm bo build se, që, mësë për pas bo build dhe më kështë rogë. Që tash ja këmorë shë,
ale jak můžu, čo, ale jak můžu kávat vejten, už ne? Čo, jak můžu sakat tuč to vejten komplet, baš kejt, čo, en Roy RPG jen, mar gold, i kom pos 5-6 launchpad, vej, ma kalsu kejt, ta šem tu pí mene, s kom pos shield. Sorry, si svo muy venona en el cheat, que no está tan original, pero hay, mamá mía, si os son problema. Tash ka jam arre dhe bandosh këti qunit, nubit. Interesant, pej treve dhe me thonë shka këmë kësien në konuba. Pej treve shka i këmëjtë në konuba. Qëta dë, edhe i fundit, dhe me thonë i fundit se këmëjtë, po nëbi shkonë, edhe me pasë mëjtë shkonë nëbë. Në i qukë që asë i bërë dhe me këshyrë ka është, përës, në zë shka kërkojnë meke. Tash e këmë orë këta, se më dashke, më shumë. Më drejtë më kalëzuj të rejtë këmë e nuqë po mëjtë se i shkonë ko gja player i fort, po... Not bad. Kështë që këmë do të më beqyri qka shumë. Shkoj me i shqyri me tash, apë në ebë drobi. Ku atë lanë që më do këmë ebë, për së këmë e. Po të tash, se këmë orë tash, e këmë këseni... E këmë për qëtu këmë posë 75 HP, what the fuck. Këmë posë 75 HP, tash e këmë përdojrë një campfire. Këmë orë pak material. Ta shkaj që e përdori campfire, largona pak se që aty në konë tomato që ty dhe me thonë në konë bash aja zona kështu taman kryesore ku ka posë mas shumë t'i player që shtu konë ja, ja kum fut edhe aj me ka drivin, ka gjyht në mantar në avon që, ja kum fut ja kum drivin, po që, që shem ka avon që, po morë ta një fall damage meni se nane HP që të kum pas i kum, i gjyht dhe posë në zona edhe thash ditën e mirë edhe u bona heal qëtu. Qita të me thonë campfire. Tu i bon reload 75 nëse s'gabe qëtu më ka mush këtë campfire. Edhe ta shë qëtu i në kondi kondi top 7 nëse s'gabe top 8 jo top 5 top 5 qëtu i më kondi qëtu në olet campfire. O, shkojmë na qëtu e këm qitë një lanë qëtë për me ikë në zonë. Si më kohon, i kom pos 5 lanë qpejta, 7 lanë qpejta, drejt një ka dhuma ka liftu i lojnë. Se qështë është ka kom po, qështë në kohon të bo build qëri. Të bo build të e shpija. Edhe ma mirë pe komentaj qështë i lojnë, drejt një ka dhuma se në lojnë se në komentaj. Adhe, e kom ma i koncentru me më lojnë, adhe qysh. Po koptani, kështë që vesh e di shka kom po, që ja kom fut një onit atje. Ja kom drigit pak që ati. Edhe qëre që shukon qështë kom i tuj, qëre. Shiko mik vesh interesant, lan shpejta të tanë që ma kanë pëshru lojnë. Që, që të u konë kë? Po, i ku mik me njerë se edhe si më konë rrath. Po edhe të qa që pëm vjen, e mës të më vjen a i qatër me njerë. Po dhe shush, ku menu. Edhe me njerë i ku mik ti. Edhe i ku mlonë, thash, e, për me luftu këta dojle të luftoj. Unë e ta një mi e nëse problem. Se këta që po bojnë kemp, që që të nga këmë drivë kejt. Që ajo konë me matër, që e laskuci, që mora fall damage, që a pet një lanë shpete këmë bozë, bro, ketë lanë shpete që ke lojë konë. Shumë nice konë, që ta shtë të marrë pak material. Me thonë ma mirë që shtë në veç me mujtë dhe mi qitë armë të mi pojë, ketë, se onë është kallë të që shtë të dajmë i kësha komentu lojë. Nuk kësha pritu, përshajmë edhe këmë bo lojë 20 minutë, nuk kësha pritu edhe 20 minutë tjera mi upë, që të pa këmë bo kemë. Këmë bo kemë këtë lojë, pranoj se me RPG është normal, jo me bo kemë, e vëdishu se është ekstrem, ekstrem zërë me RPG me këtu lojë, ma zore ki me RPG me këtu lojë, pse? Se të vjenë vla je low, ti më konë low mund me mytë, a me RPG ti mund edhe vetë me mytë, përshemë ti më konë low vetë nëse në mytë, më konë me rifle për kom fjallë. Pse se në mytë, se ti vetë të plumë së një arrasë, vëdishu se RPG po, ja fut RPG për aftyre që, e saka të në bashkë e prish vetën, kejtë. Ta shë aty shka jedhe me, që i nakon në zgabajt top 3, top 4. Qëtu e konë dikon fundi, Lewis? Qëtu e shikon? Që? Që rekon shtaj? Qëtu këm bo pak kemp? Së këm bo shumë, qëtu? Tani këm bo ati puq? Që? Qëtu këm menu mi aprisht ashtë me mor fall damage? Po sa? Që? Së më ka po ku jam? Që? Së më ka po? Qëta shë a futi edhe nja? Ta shumë ka po. A më intereson që s'ka mor fall damage? Ta shi shkajone. I gjuj kësi, qështë në që më ka këtë dhe dhe, qështë nuk më hecë, kështë nuk të cekë. Që e përse që këmë një, kështë ta ke mura. Ka fundi se përmi më bëtë damage. Qështë të këmë një afut dhejtë, më pas të klik nej. Që ka post qak qak, e një më dhejtë e qpje, këmë fitu lojnë. Që këmë ka dojnë këto ej? Qërë që më brojt, bro, this is crazy, ahi, se këmë e nuk që më dalë qëto. Qërë e tash këmë në rrëth, si më konë.
se u tutë sa dhe me thonë, për mos me nejtë, në real se pa i rritik dhe me ishtë, pak është. Ta shë kumë pritë në ka orë ka, qëre, ka orë, unë e belë të pritit. Bam, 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 ka më numë më him base, po, jo me bocin, qëre, qëre po është, bam, po, po, e kumë drill, ma ka drill, qëtoj më konë 11 HP, kumë pi shilta, qëtoj në konë i veseni, që për mendi në konë i veseni, kumë pi shilta, kumë bori load RPG-t, edhe këmë dole këmë qysh shakoke, po kë në fakt s'ka posë më bëhjë u kërgjën, u kon një qak qak, po aje qak qak jo kon jashtë zone, me 11 HP, me pas po qënë 16, na shik shaj, me 11 dhe me thonë kërgjën se më banë. Hiq, absolut kërgjën, se qërë ku kon aje atje. Me 11 ka up zona dhe u krypuna, se ka 10 t'jej këtë zona fundë. Edhe qërë, ta që më kon një veseni, me këm ikë në zona dhe. Qërë, jo, s'këm ikë në zona fakt, për më kon të e lypë. Se dhe se këm po kërkon, edhe ta shti, ja këm futë qëtë, da që qëtë. Mos unë e absolut se këmë bëku unë, shte që shte e këmë shumë. Bam, bam, bam. Që shte. Ale dhe petë kush në heqë. Që. E këmë qëjlë e këmë bëku këto me himu lau, bazan. Po absolut të heqë më nga e dhe u da shte në ikë në zonë. A da shte ikë në zonë qëre. Do këtë pas në rogë. Do këtë që bëmë që e rogë apo spektaj e pas të prishë video. Ta shkëm ikë në zonë, që shkëm post tash lanë shpet, të e marrë që të lanë shpet, dhe do tutë që apë më kope pak zonë aje. Adi shumë tutë që të thesh apë më kope. Që ta shkëm i, të hi në zonë im gonë. Qere, të hi në zonë. Që shkëm e që të krytë loja, pas me sekundë, da me zëzate. Që shkëm hop, e këm ore që të lanë shpet, të këqyrë, mësve shën e këmë se të one shot dhe me një RPG më këshmyrë. Që, qere. Që shkëm e nuk qërë të shkëshpia së kanë, që, heqë, që. Që shkëm e isha, këm bosh të pak build për mësë më gjujtë. Në të shysh, më mbrojt, edhe që fitore. Edhe që të okri loja. Pse së përma qëta i don't know. Që. Këtu kanë denci, këtu okri loja dhe me thonë, qëre një, ku është këton? E patë ojo që, një 5 kills. Që e diva. Që. Që në mejtë për shumë. Nëjse dhjima, ma më rëmeni asë ju ka përgjy që kjo video edhe pse u konë pak së përgjy që me thonë ma ndrysha i shkanë ma mirë normal po me këmë e tu konë ma mirë kjo. Këmë e një që një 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 një